fjali. Shëmbimte e dirat. Dy fjali, vetëm dy fjali për çështën. Do të bala dhe do kalem tek pyetja tjetër, lutem sepse nuk kemi më kohë. Është shëmbimte e dirat. Japim pak më shumë. Zero pun pak ta tre. Ideja është ushqetësimet, shqetësimet patjetër mund janë. Mbron spaku Ramën apo jo? Tani nuk ka se si të mbrojë spaku Ramën kur ka 30 zyrtar socialist. Paktën me arrest. Nominalisht Ramën, që nuk e kemi parë si dëshmitar. Prit tani, po se gjithmonë diskutohet ajo e preku zoti Kikia, do e prek dhe unë i detyruar. Tani diskutojmë gjithmonë për balanca. Pra u kap kjo pse s'ka. Është balancë, po është për fakte. O Tedi, vetëm një sekond, të lutem. Se do e kuptosh. Ideja është, ore vërtet, ore ne do ta paragjykojmë kur për filan çështje, këta e pushojnë çështjen. Po ne nuk, për çështjet që janë në hetim, ne e paragjykojmë momentalisht. Që themi që këta nuk kanë hyrë akoma. Po më fal, një sekond, zëre se hyn këta. Janë pretendimet, pretendimet janë zëre se i arrestuan dhe këta të tjerët më që akuzohen. Atëherë e zbe këto akuza, zbehen akuzat për zotin Meta, a zbehen akuzat për zotin Berisha? S'ka prova. Pa e zem, o Tedi, po nuk merrem. Po nuk është me të zënë kjo punë. O Tedi, po jo më Tedi, është me gjykat, edhe me prokurori. Cila gjykat? Ajo që është më Tedi. Po cila gjykatë? Ajo që është për të gjithë, dhe për Qyrben, dhe për Metën, dhe për Ametajn. Po ata shkojnë vetëm zotin. Edhe për ndonjë tjetër nesër. Ata shkojnë vetëm zotin. Dhe ta dha shembullin në retorik. Që e azjeson komplet argumentin. O Tedi, të lutem në retorik. Po lutem se nuk jam kom. Shkojnë me vullnet. Shkojnë me vullnet. Të lutem anëri mbyllin. Po e mbyllim. Shkojnë me vullnet që po shkojnë. Në retorik, nëse del zoti Meta, nëse do themi që do dalë zoti Meta, sepse ky është sistemi, atëherë le të nxjerrim të gjithë të arrestuarit e zotit Rama, do të dalë zoti Ameta, zoti Qyrbja, sepse do ta besoj unë që ekziston një dosje për zotin Meta dhe... Më fal, a mund të të bëjmë pyetje? Po, kush është vepra penale sipas teje që ka bërë zoti? Ora, më mos ket mor në të fjalë gjykata. Po, s'ka çfarë themi. Po kush është vepra penale që ka bërë zoti Qyrbja? Janë edhe këto me muhabet e dallavere. Po nuk është dallavere, po zotëri. Po dallavere, po nuk është dallavere. Po nuk është dallavere. Plusi në rast. Më fal, rast. Po nuk është zoti, edhe zoti Rama. Se të flasësh. Kur tha për zoti Rama, po kemi foto të dosja. Si na lohet zyra e Dramës? E kemi foto si na lohet zyra e Dramës. Ta kanë zer gjithë media. Ai është muhabeti gjatë. Po s'është muhabeti gjatë, po çfarë fakt? Nuk ka lidhje ai zotri, ai ka skasi dënim as i gjatë. Ça ska edhe kroçat. Ska edhe kroçat dallavere. Pyetjen 5 e gara. Ora, doli, a doli ai bardhi dallavere? Po ty ti kanë sjell partner. E ku i bardhi më? Ska e kroçat ta kanë sjell partnerët. Nuk ta kanë sjell opozita, ta kanë sjell partnerët e huaj. Pasi ka më pak. Po s'është thashë të dy ditë.